Kështu, Federata Ruse është kërcënimi më i madh për botën perëndimore. Dhe kjo është e konstatuar e zezë në të bardhë në konceptin strategjik të NATO-s. Dhe kjo nuk është narrativ politik, po është qasje, strategji e NATO-s, e kjo është kërcënimi më i madh për botën tonë. Unë mendoj që Ukraina është vetëm fillimi i ambicieve imperialiste ruse. Po fitoj Rusia në Ukrainë, vetëm do shëndrohet në forcë globale euroaziatike dhe do nis pretendimet e saja më tutje në drejt perëndimit. Fillimisht, nëse shtrihet, për shembull se tash Odesën nuk e ka, e kontrolon Ukraina, është diku në breg të detit zi. Po e morë Rusia Odesën dhe vazhdon tutje drejt perëndimit, lidh kontakt drejt për drejt me Transnistrinë. Transnistria është zonë e kontroluar nga forcat ruse në Moldavi. Dhe atëherë veç më hynë në Moldavi. Romania dhe Moldavia janë si Shqipëria me Kosovën, janë popull si motër. Pastaj stacioni i tretë është Ballkani Perëndimor. Bosnia-Hercegovina, raporti Kosovë-Serbi, edhe ky nacionalizëm në rritje në Maqedoninë e Veriut si rezultati frustrimeve nga bllokimi i rrugës evropiane, unë mendoj që Federata Ruse këtë strategji e ka. Këto janë stacionet e radhës. Dhe ne kërcnohemi seriozisht. Tash njerëzit do thonë, si, po ne jemi vend antar i NATO-s. Po, NATO ka garantuar një çfarë parashikueshmërie, stabilitet, rezistencë. Por, edhe Estonia është në NATO. Mirë po ndërton bunker për rreth kufirit me Rusin, për shkak se po nisi një konflikt NATO-Rusi, ne jemi via e frontit. Dhe prandaj, përpjekja ime është që t'jem si president busullë e orientimi geostrategjik, mos lejojmë devijimin dhe parashikueshmërisë strategjike. Zotri Taravon, njëtë për juve, Rusia, fati yni i madh është ne jemi pjesë e NATO-s dhe kemi një bashkëpunim për mbrojtje me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe me automatizëm apo me nenin 5 të traktatit të NATO-s, në qoftë se sulmohet një shtet i NATO-s, faktikisht sulmohet NATO-ja, kështu që kemi një farë mbrojtje, po pa tjetër që Rusia do tenton që ketë ndikim në Maqedoni, po ndikimi rus në Maqedoni vjen në përmjet Serbis. Më thonë, Serbia është ambasadori kryesor i Rusis në Balkan. Dhe fatkecisht, unë e them shpesh, ndikimi i Serbis po rritet me Balkanin e hapur, dhe me shumë projekte të cilët i kanë realizuar, për shembull rritja e tregtis me Rusin, kjo është paradoksale, vendosja e sanksioneve më vonë se të gjitha shtetet tjera të NATO-s ndaj Rusis. Ne duhet jemi shumë më restriktiv dhe shumë të kujdesshëm që në përmjet Serbis mos vje ndikimi Rus. Se besoj se Rusia në përmjet mekanizmave tjerë, sepse edhe ne kemi ombrellën e NATO-s, është e pamundshme të ndikon, po sa më shumë e kemi ndikimin e Vučićit dhe Dodikut në Maqedoni dhe në Kosovë, aq më të sigurt jemi ne. Mos e harrojmë edhe këtë lajmin dje, ndëgjova më duket se prej ministri shtetësua se mbi 4.000 apo 400 paramilitarë sërb janë në kufi me Kosovën, kjo është vërtet shumë shqetësuese. Vazhdojmë, kemi këtu. Doni të replikoni? Po, unë nuk e kisha përjashtuar edhe ndikimin rus në Maqedoninë e Veriut, përveç Dodikut, Serbisë. Federata Ruse ka instalacionet e veta serioze në Maqedoninë e Veriut, qoftë në politikë, qoftë në komunitetin fetar. Ju e dini që unë kam shpallur diku 17 diplomatë rusë persona non grata gjatë kësaj periude, për shkak se i kemi kapur në flagrancë duke shkelur rregullat e konventës së Vjenës. Kemi parti politike, kemi kandidat sot për prezident, të cilët promovojnë politikat ruse, dhe unë mendoj që është domosdoshme që këtu të ndërtohet një mur i madh drejt Rusis. 30 sekunda, ju lutem shumë. Shumë e rëndësishme është të prevenohet. Jo të përzehen 7 ditë, mirë që janë përzënë, po ma mirë të prevenohen mos hynë ato se sa që të kenë ndikim këtu. Dhe një pjesë të fajt, pa dyshime ka edhe pushtetit që ka leju ato të penetrojnë edhe të veprojnë këtu. Ata janë diplomat rusë të cilët janë kapur nga shteti
duke tentuar që të vindrit e informacione të rëndësishme shtetërore. Zotëri Osmani, a ka pas, zotëri Ahmeti, takime me ambasador rus dhe sërb këtu në Macedoni? A ka informata të atila, për shembull, se a ka pas relacione, se veta e ka thënë? Ali Ahmeti tregon që para 20 viteve e ka takuar gjithë ambasadorët e vendit. A ka komunikim të rregull? Jo, absolutisht jo. Shifni, nuk mund të jesh partner i Amerikës nëse ke çfarë, nuk mund të kesh certifikat të NATO-s, veçanërisht atë që e ka mund. Jo, nuk thash për ju, për zotin Ahmeti, thash a ka pas komunikim. Zoti Ahmeti është promotori politikës antiruse këtu dhe jo rastësisht ka respektin që e ka në komunitetin ndërkombëtar. Në minutat e fundit.